Ninë vjetë vjeqare të Sali Berishës dhe të vërtetuara nga Laj 3 nuk janë të bazuar në fakte dhe në prova. Pse nuk dhe Lejdi Rama të shpjegoj se ku gënjeu Sali Berisha në 11 vjetë? Ku gënjeu Laj 3, bildi e shumë media prestigjioze ndërkombëtare? A i di shumë mirë që kjo është e vërteta. Kjo fakt është e vërteta e dhinqme që po pushton dita ditës jo vetëm Shqiprin, po çdo qelizë të shoqërisë shqiptare. Unë kam një foto këtu, fiksojeni mirë, është një bandit që deri dje ka qenë në krye të policisë së shtetit. Di Lejdi Rama dhe tregoj qytetarëve shqiptar se si ky banditi vendoste në kryet policisë në të gjithë komisariatet ata që i shërbenin drogës, krimit, grupeve kriminale me urdhër nga qelitë e burgjeve. Di Lejdi Rama, di tregoj qytetarëve se si mesha urdhër nga qelitë e burgut për të rikthyer baste sportive. Kush është mbrapa basteve sportive? A e dini? Është Olsi i Ciprakës. Di Lejdi Rama tregoj qytetarëve se çdo ndër vllajë me makinën e narkotrafikut. Çfarë do të vllajot të kalon të kufirin me njerëzit më të kokuar, jo vetëm në teritorin e Shqipërisë, po në gjithë Europën dhe botën. Hapeni rrugën policë që jeni kthyre në policë të narkotrafikut. Hapeni rrugën se keni zënë një pronë publike pa urdhër politik. Hapeni rrugën sepse kjo pronë bashkuar edhe me ato të parlamentit është prona e qytetarëve të Shqipërisë. Në fakt duhet ktheheni të futeni aty brenda, se keni boll njerëz aty brenda për t'i arrestuar, për t'i çuar përpara ligjit. Di Lejdi Rama tregoj qytetarëve shqiptar se sa ke harxhuar me çarterin tënd. Kush i paguar shpenzimet mbi 22 milion euro të çarterit tënd? Di Lejdi Rama, tregoj shqiptarve, a ke trafikuar drog me qarterin tënë? Di Lejdi Rama, tregoj shqiptarve, a ke quaj parat 52 milion të Abi Bank në ishujt Kajman? Dil, tregoj qytetarve të shqiptarë, sepse i aty për të dhënë logari, për të bërë transparentë, kush i paguan vizitat e tua private? Në hotelet me 1000 euro napa, mos dhe më shumë. Kush i paguan ndeshjet me shpenzime maramëndse?